Në ato momente fillimit ke qenë edhe keq nga ana psikologjike apo jo? Po, në fillim unë kam hyrë edhe në fakt me një farë ngarkesë sepse kena pasur farë çështje familjare ku ka ndodhur diçka dhe kam hyrë me një farë ngarkesë. Në fakt me një fillim izolimi, unë jam njëri hyperaktiv pak a shumë, marë, unë vim levizia, unë jam konsportist, unë vim aje fusha mo dhe me levizë dhe ka qenë pak shtirë më adaptu e për shaton ashta Ka ndodhë edhe ato momente dopsie të po, ashtu, ashtu, se doli edhe një video në TikTok këto ditë po. Që Alba po ju shifte juve kur ju po festonit atje. Po, po e kumpo. Ishte një video interesant, e kumpo shet video, po e po shet video, po nuk mujta me lexu kur gjo dhe si sam kon edhe interesu me lexu. Nuk intereson, normal. Me lexu diçka sepse është diçka është në rregull për mua, unë fitova çmimin, kështu që banorët kam për një merë kam ti e duke shiuar këtë banorët kam shumë respekt, jam një krenar që i kom njëftu që i vlavi manda ka jopë mundësin këta banorë mu kom pjesë e Big Brother. Me kënga ata lumbarë zdo dojet kishe qëndruar në shpi qofte dhe një ditë? Njerin e ke pas, jo? Jo, une edhe pse nashta në kuadrë të lojës kom përmend diçka, mu në mujë me thonë që i përsi cilin kam shumë dashni edhe i respektoj edhe kam qef edhe jashtë. Në basi dole me gjithë ke pasur komunikim me të gjithë? Me gjithë s'kom pas komunikim, sepse ende tashti edhe vetë s'kom mujtë mu ratu, vetë kom nejtë me familjen paka shumë që të vikend. Ka dirin e kom pas në qytetin tem, do më thonë biti të familja jem. Sot e kam plan me shku në Prizren, me taku babën e sajna. Kështu që s'kom pas edhe shumë kumit aku banort, kom full me Dorën, kom full me Shqipën, Adrin Lirionën, i kom taku dje, Gania më thirë dje në telefon. Kështu që punina, për një me jam edhe pëgzona. Kështu ishte i pari që të morin telefon kur dole, me gjithë se shumica atyre ishin aty, por po them i pari që t'u afruan baze. Po i pari, në fakt ka diri kuptohet e dhe, normal, po. Ka pas dhe banorë sëni, për në tashtë se mojnë edhe men rënditin që shka qena, mo ka pas begi do banorë që më kanë thire, më kanë uru fitorën, për nina shumë mirë edhe për dashurinë edhe që e këmë pranun tani edhe prej banorëve.